Rikthehemi në studio, tashmë për të folur për një temë shumë të këndshme. Ne që jemi femra i duam lulet pa fund dhe duam që të na zgjasin sa më tepër në ambientet e shtëpisë sona, sidomos edhe ato që ne marrim, po edhe ato që blejmë vetë. Sot kemi ftuar Enerta Këndella, është një floriste e cila do të na flasë pak më tepër se si ti bëjmë ato të jetojnë përgjithmonë, le ta quajmë. Mirë se na erdhe. Mirë se ju gjeta. Mirë se ju gjeta. Kishim merak a do bërtisje ti teksa komunikoje, po atë mirë se erdhe, na i them me shumë dashuri. Që nëjësi që të kemi në studio. Pa edhe s'duhet të flasim shumë me zot lartë, sepse lule duan në mërësi. Kërë pas kameraku në juli, ti ke alin teknik. Mosë zhjim nga gjumi. Zonja kamerakun e luleve, po lule ka ashtu edhe në veshje. Një njëri që do lule duhet të ketë lule e gjithande. Natyrisht. Duhet t'i dashuroj. Mosë normale, duhet t'i dashuroj. Dhe kur t'i prejki, t'i prejki me delikatesë, sepse janë që në gjalla. Mua më pëlqen shumë ideja që ti do ta konceptosh lulen të përjetshme. Më lejo të flas me ti sepse tani je në shtëpinë tonë. Në Tiranë ka një trend të jashtëzakonshëm që gocave që kemi xhano e nirta atyreve që kemi qef. Ti dërgojmë lule pa fund. Tani nuk është më lulja o bobo, por të gjithë duan durojnë lule. Ti mbajmë të përjetshme, nuk është se kisha dëgjuar shumë, me thënë të drejtën. Tash i të përjetshme nuk mund t'i themi që janë të përjetshme, po në një kohë të largët, në një stat, në një fjalë, kohë të largët, kohë të gjatë, mund të mbahen, kur ne i shikojmë ato buqetat e bukura që vinë për dhurat, na dhimë se për t'i hedhur, pastaj do gjejmë mënyrën se si tjetë sa më shumë të kenë një gjatësi. Mënyrat janë të ndryshme, por mënyra më e përhapur është, sidomos të trëndafilat, të kthehen me kokë poshtë. Dhe në një ambient që të ketë ajër, po jo dritë, brënda 2-3 javëve, ato janë në gjëndjen më të mirë për të qënë lullet të tata. Pra, nëse një zonjushën e ndekë tani ka marrë trëndafila, ne mund t'japim freskin për 2-3 javë të tjera, nëse i kthejmë me kokë... Jo freskin. Naturalitetin dhe t'i ruajnë që t'jen të thata, por t'jen të bukura. Jo, nuk të thanë atë freskin e lullet parale, por janë të thata. Të paprekur. Të paprekura. Janë totalisht duken si kur janë prej vërtetë. Ne kemi një legend urbane, jemi rritur me atë... Paracetamolin që afusnim në vazo lulles, aspirinën. Aspirinën, se paracetamolin në veskishim. Aspirinën në fyrë. Besoj, bani më ndërë ju. Vendosi një aspirin të keqen mami se do jetoj me gjatë. Ka disa sekrete që lullja të jetoj me gjatë? Sigurisht që të aspirinën qeshe tani. Ka edhe solucionin që neve japim e bustina në dyqanet tonat lulleve. Por mënyra më e mirë është për t'ja ndruar ujin sa më shpesh. Dhe në atë moment që ndrohet uji, njëherë në dy ditë, të pritet nga 1 cm që të ketë paretë bishti lulles, që të ketë paretë 3 thithse gjatë gjithë kohës. Mos t'jen me, se edhe po të rinë në ujë, fillon e zbutet kërcelli poshtë. Kjo është mënyra më e mirë për të mbajtur të freskët. Pastaj, mënyrat të tjera për t'i tharë, ka ndalë trende nga më të ndryshme tani, që me lullet e thata mund të bëhen korniza. Po, po. Mund të bëhet shumë mirë një shport shumë e bukur me lullet të tata. Pa mërësi se kur bëhet shport, halli është që sa do që mundohemi për ta pastruar, për ta do marja të pluhurin. Pluhurin e vetë, po. Dhe në shpi nuk do të ambash më shumë se një vit, dy vjet dhe të fillone për mendimin tim. Do të mërzitet, sepse sa do që ti kushtosh atë kujdesin për ta pastruar, për ta reguluar, do ketë probleme. Kurse në korniz është një gjë shumë e bukur, që vendoset në gjam, dhe është gjithkohën të jep një impact fantastik. Procesi i tharjes është një proces që na merr edhe dedikim, edhe impenjim, mbaj mend ato lulkat që ju gocat romantike vendosit edhe mes librave. Brenda librave, ta thoja. Mënyra më e përhapur e tharjes luleve është midis librave. Por ka edhe mënyra tjera. Për shumë, neve duhet të gjejmë lule petashuqe, si që kam sjellun. Këto në falni, se po lëviz. Nuk të falim, se na lëvizën nga plani, dhe ne të kishim edhe në split, po bëjmë shaka. Tani, ne kemi nxjerr, kemi sjell lule petashuqe. Në mënyrë që t'jenë sa më të përshtatshme për të futur aty ku duam t'i thajmë. Për shumë,
do marrim këtë lloj lule, që quhet gerbera. Gerbera. Po. Dhe pecetat e kuzhinës, pecetat e kuzhinës janë shumë të mira për tu vendosur, sepse ato thithin lagështirën. Thithin lagështirën më mirë, po. Ose gazetat. Mm-hmm. Edhe gazetat janë shumë të mira. Dhe do mundohemi që ta presim në rrëz, mos i lëm bisht lules. Të duhet një gërshër apo mund ta bësh? Jo, e kam edhe gërshërën këtu. I kemi të gjitha. Po, normal. I kemi të gjitha, Sara që është një koqire që nuk të ndihmon për çamet në botë. Jo, ka gjë. Se prish. Tash jo. Okej. Ja. Më falni. Okej. Po. Atë. Po, improvizojmë, sepse po, neve s'kemi këtu. Na duhet një sobë me mikrovalë, ndoshta. Mm-hmm. Ndoshta na duhet... Do mirë t'i thua element që ti din. Që ti din ata ndoshtia. Na duhet ndonjë hekur. Okej. Okay. Hekur. Hekur. Nuk e dëmton hekur ose se robash. Tani. Po. Duke vendosur të dyja këto, letrat e kuzhinës. Mhm. Natyrisht që neve do ta presim edhe pak më tepër. Më tepër. I vendosim këto të dyja. Po, e shohim. Marrim edhe një flet format. Diçka. Po, mund ta vendosim edhe këtë. Mm-hmm. E bëm të tillë. Dhe do marrim ndoshta një plak, ndoshta një pjat, që ti na shtojmë pak më so, që të jetë pak pesh. Po, të peshojë dhe na lëmë peshojë dhe ta absolutisht. Ta fusim në 2 minuta në mikrovalë. Mikrovalë. Po. Çfarë bën mikrovala? Mikrovala me nxehtësinë e saj i heqë lagështinë, këto të dyja e thithin lagështinë. Dhe ndihmon që të qëndrojnë atë formën. Që të qëndrojnë atë okay. Në atë pozicion. Po ta kishit menduar që do fusit edhe lulen në mikrovalë. Okay. është mënyrë shumë e mirë kjo pjesa e mikrovalës dhe për 2 minuta në nxehtësinë maksimale. Okej. Okay. Dhe kur e nxjerrim del komplet petashuqe. Ajo dhe mund të përdoret në këto korniza që unë pra, i thashë. Pra, në këtë lule të re, në këtë formë, ta themi të re, mund të përdorim për korniz, për detaj estetik në korniz, por jo vetëm. Pa, cilat janë disa nga mënyra që mund të përdorim mund të përdor, për dekor, përveç se në korniz. Absolutisht. Duam të bëjmë një blyzyk me lule të thata. Wow. Mund të bëjmë. Mund të bëjmë një kuror me lule të thata. Absolutisht. Mund të bëjmë shportat me lule. Mm-hmm. Mund të marrim një kuti ta veshim të gjithën ansore me lule të thata. Matje, kam parë këtë trendin e fundit që më fal. Vajza, ka vajza që edhe thonjt kur i bëjnë, kam filluar vendosin lule të thata brenda thonjve. Janë lule prej vërtetje, po, ato që vendosen. Po. Shumë kohë përpara, unë shumë para shumë vitesh që kam bërë thonjt. Edhe gjithmonë gjeja lule. E kisha këtë super. Po, e kisha këtë manin që të gjeja lule dhe atje ku i bëja mi gjeni lulet apo safat lulet e thata dhe i vendosin. Sa bukur. Poshtë gjelit. Kam shumë që bash do duhet të bëjmë jo disa minuta apo ore ditë të tëra, ku na vish prap në shtëpi se do na tregosh sekrete për lulet që janë të pafundme, po për ta mbyllur, mund të më thuash disa lule që ti sugjeron që zonjusha ti përdorin në këtë proces tarje që kanë më shumë jetgjatësi. Absolutisht. Gjithmonë duhet të jenë lule të sheshta. Okej. Okay. Janë gjitha këto lloj lulesh. Okay. Më falni edhe një herë, se ndoshta po ju bezdis që po çohet. Jo, po në shkollë ka bezdisje. Por. Gjithmonë janë lule petashuqe, siç e shikoni. Un kam një buçet me lule të tilla për momentin në shtëpi, po. Dhe mundi këpusim pa bishta. Këto dalin një mrekulli. Lule vjollca. Kanë po ashtu. Lule vjollca dalin një mrekulli po të vendosim. Dhe mënyra tjetër prapë, se unë s'dua që ta harroj ta them. Është me hekur. Me hekur. Kjo me hekur më duket mua shumë. Është një mrekulli. Mos është shumë agresive, duket shumë. Jo, është mbuluar. Jemi në momentin kur gjallë lulen e kemi mbuluar, ëh. Është mbuluar po kështu. Okej. Është mbuluar po kështu, po jo kaq trash. Mhm. Duhet pak më hollë. Dhe edhe ajo është shumë rezultative. Absolutisht, okay. Absolutisht. Ne unë të jap zotim publik televiziv që ti do të na vish edhe herë të tjera. Patjetër. Kush e mendonte që do fluturon te koha, por kemi një tjetër mikesh e cila po na pret. Ne të falenderojmë. Ishte shumë kënaqësi. Gjithashtu edhe që ne vendenjëm bashkë. Duket që i do lulet se ke një buzëqeshje shumë të bukur. Ne rrihet mes lules dhe të qeshur. Faleminderit, faleminderit. E tregon që i dashuroj lulet sepse kam 25 vjeç.
Po në këtë profesion shumë. Në këtë profesion. Atëherë më lejo ta them, je një lulkë e vërtet. Faleminderit për komplimentin. Faleminderit. Edhe këtu gjeta një kënaqësi dhe një ngrohtësi. Do vish sa të duash, ne të përcjellim, ndërkohë që duhet të presim zonën tjetër. Faleminderit. Faleminderit. Kënaqësi. Lër ju. Faleminderit shumë. Absolutisht. Këtë e dashur. Ishte kënaqësi. Po ju flas juve. Hajde se Po kam kesh mikrofonat dhe e kisha sikletin dhe mikrofonat. Faleminderit shumë. Po punë madhe ishte super knajsi. Të nërshërën po e marë. Faleminderit. Ta marë, ta marë. Njëtë mirë, kalon. Knajsi ishi me Enerta Këndela, një njëri që i do ka shumë lullet, sa që na e mbushi studion me lullet. Ishte veshur dhe vetë me lullet. Ja të shojmë nëse Ingrid i ka qef lullet. Ingrid të presim të bashkohesh, po eja. Të shojmë sa qef i ka Ingrid i lullet, me siguri, ajo mund t'i përdori lullet edhe në dekorimin e shpisaj. Pse u çuditë ti Ingrid? Pse u po e humb. Ç'ishte kjo? Habi. Mirëdita. Mirë se erdhe. Mirë se ju gjej. Kënaqësi të kemi në studio. Jemi me Ingrid Martini. Po, korrekt. Interior design, për shembull, lulkat, lulet e bukura mund t'i kemi edhe në muret tona, mund të jetë një alternativë kjo. Absolutisht. Po, lulet janë një element dekori shumë i rëndësishëm që çdo ambienti kanë fuqinë që t'i japin një, t'i japin dritë ta gjallërojnë. Te një ambient, po themi pak anemik, i pa jetë, i fikur, i pa mbushur në ngjyra, nëse ne shtojmë 2-3 njolla gjelbërimi, nuk është vetëm të lule, mjafton të jetë bimë me gjallë, ajo si kemi ne këtu. Eksaktësisht. Domethënë në çdo interier, pa diskutim, ato kanë vlerën e vet dhe kanë një impakt të menjëhershëm. Është një sforcë shumë e vogël për një efekt shumë të madh. Ka një tendencë në rritje të njerëzve e dashur që vinë tek ju, tek kolegët tuaj që duan që shtëpisë t'i japin jetë, mos jeni ato muret klasik të bardh apo një ngjyrosje dhe kaq. Si është tendenca aktuale? Unë personalisht bëj një luftë të vogël me muret e bardha. Ajo që më ndodhë shpesh është që kur vim të zgjidhja e ngjyrave, të më kërkojnë muret e bardha. Tavanin absolutisht të duan të bardhë dhe është një klishe shumë e fort për të thyrë, sepse nuk është e thënë që tavanit të jetë i bardhë. Mund të ketë të gjitha ngjyrat e spektrit. Mjafton që të duart të jetë, mjafton që mendërisht të jesh i përgatitur që tavani mund të ketë pak ngjyrë. Pra, nëse do një luftë me Ingridin, por të kanë thënë që Ingridi është një profesioniste dhe i thua Ingrid, mos ma prek tavanin, bëu gati për luftë. Do shta kanë këtë idenqër me qënë se dhe abazhuri ose spotet që ndrojnë lartë, duhet tjetë pati të ribardë, që t'japi më shumë dritë. Qiko, ka disa legendat vogla, ka disa klishet, të cilat janë vështira për të thyrë. Që do të thotë, supozohet që një tavani qelët, t'japi më shumë kubatura, po t'ket më shumë dritë. Kjo nuk është gjithmonë e vërtet, sepse varet gjithmonë nga mënyra se si bie drita në ambient dhe se si përthyet aty. Jo gjithmonë një ngjyrë bardhë ka fuqinë ta bëjë ambientin të duket më i madh. Shpesh ndodh që ambientet të vogla për të dhënë pak më shumë thellësi dhe perspektivë, të lyhen në ngjyra shumë të forta. Kjo jep iluzionin e hapësirës sikur për te ngjyrës së erët ka diçka që vazhdon akoma. Por sikur vendosesh në një mur, një print të madh të një landscape apo të një qyteti që ka perspektivë dhe ka thellësi. E njëta gjë ndodhet me ngjyrën, qoftë në mure, qoftë në tavan. Gjithsesi janë truke të vogla që varen shumë me mënyrën se si furnizohet me dritë një ambient. Domethënë ngjyra e vetme nuk e ka fuqinë ta shndrojë një interier. Është drita dhe është lidhja midis të dyve që kanë fuqinë ta bëjnë këtë gjë. Drita është element shumë i rëndësishëm. Është primar. Jemi në momentin që nuk mendojmë jemi vetë të zotët e shtëpisë, por e marrim Ingridin, e kontaktojmë, na japi një ide. Ka një çështje tani pozitive ndaj jush dhe profesionit tuaj? Po, absolutisht. Që shtëpitë tani më të jenë të besuara tek ju? Po, dhe ata që kanë një buxhet shumë të vogël apo që kanë një ambient modest, biles sa më të vogla të jenë ambientet, aq më e vështirë është që ti të arrish të organizosh gjithë pjesën funksionale ashtu si sepse duhet ta bëjmë vizualisht më të madh apo jo me truket. Po sepse duhet të mbaj të gjitha gjërat për të cilat ka nevojë një ambient banimi dhe një ambient i vogël në dimensione. Diskutojmë një ambient 45 metra mund të jetë fare mirë i krahasueshëm me një 1 plus nish apo me një 2 plus nish. Do të thotë ka gatimin brenda, ka tualetin, ka dhomën e gjumit, ka pjesën e ndonjës, ka ngrënjën, ka çdo gjë praktikisht. Nuk mund t'i mungoj asgjë. Mirëpo për dikë tjetër 45 metra mund të jenë vetëm salloni. Vetëm salloni. Kështu që edhe ata që kanë buxhetin kufizuar janë për fat të mirë koshient që duhet i drejtohen ndihmës së një profesionisti. Dhe për fat të mirë një profesionist në fushës tonë dhe ne jemi shumë, nuk kushton kaq shumë. Po ja, me që na ri gjithë meraku tek leku, ne shqiptarët e kemi gjithë merakun tek leku. Unë do të bëj një pyetje, ti me siguri do më japësh 25 përgjigje, por një mesatare
për një çmim minimal që ti mund t'i japësh jetë një ambienti. Do më thuash varet nga sipërfaqja, varet nga idetë. Po, po një mesatare jo, për shembull. Jo vetëm nga kjo, varet nga niveli i gjendjes së objektit. Në çfarë gjendje është, sa thellë ti do të ndërhysh, për çfarë konkretisht ke nevojë për ndihmën e këtij profesionisti, sepse në parim ti mund të marrësh një objekt në karabina dhe ta ndërtosh të gjithin nga brenda sepse ka arkitekturë të jashtme, ka arkitekturë të brendshme. Ndërkohë ti mund të marrësh të mirëqen që kjo arkitekturë e brendshme është e bërë dhe do vetëm ti japësh stil, ti japësh atmosferë dhe ai mund të marrë trajta nga më të ndryshmet. Ndërkohë mund edhe ta kesh bërë të gjithën këtë dhe do të rregullosh vetëm ndriçimin, do të japësh jetë vetëm njerëz dom, do të ndryshosh ngjyrat. Ka shumë detaje tek të cilat mund të ndërhysh dhe secila nga këto sigurisht që ka një kosto më vete. Megjithatë më beso kur të them që është një kosto totalisht e përballueshme në raport me atë që ti shpenzon aty brenda, të kontraktosh një profesionist është kursim kohe, është kursim energjish dhe është kursim lekësh në fund, sepse çdo vendim që ti merr përkthehet në zgjedhje dhe përkthehet në pagesa, që kur janë të gabuar të kushtojnë dy fishin ose më shumë. Unë ka ndeshur shumë shpesh që të rastis në objekte të cilat e kanë nisur vet, arrin deri një pikë dhe nuk ka rënë kërkoj ndihmën e një profesionisti. Po, po që të arrish aty duhet të prishësh që të rregullosh, pra dhe janë të gjitha kosto dhe mundohesh që të kursesh në fakt shpenzon më tepër. Plus që nëse ti do të bësh një zgjedhje të çfarë do lloj finiture, dhe thua unë dua të kem tani supozoj një parket druri me X cilësi. Profesionisti ditë të orientojë në një ose dy vende, nuk ka nevojë që ti thalla katësh një muaj të tërë dhe të bësh xhiron e të gjitha këtyre pikave, po të orienton fiks aty ku duhet. Ky është shkurtim kohë që për ty mund të jetë shumë i çmuar. Janë 1 milion gjërash që po tendencat e momentit më të mëdha për muret sa i përket janë pikturat, janë letrat, janë muret me ngjyra të ndezura, e lampat e bardha që parë. Më shumë, po. Unë në parim nuk jam kundër të bardhës. E bardha është një ngjyrë shumë e bukur, është një ngjyrë si shumë të tjera, por ka një veçantë shumë të madhe. Ka nevojë të kompensohet me shumë art, që për fat të keq, nga ajo që unë vëre në shtëpia tona është që ne nuk disponojmë shumë art, nuk kemi shumë piktura. Po themi sepse janë investim shumë i madh. Po qoftë edhe foto, foto tonat, foto të fëmijëve tan, foto e sigurt është se cili nga ne ka foto bardhezi që janë shumë të bukura, kanë dritën e dur, kompozimin e duar, ato e dur, ato janë vepra arti në miniaturë, që edhe në formatin kur janë mjafton të kornizohen ashtu siç duhet, kanë vlerë sepse për ty kanë një good vibe, sa ajo e syt, të sjellë një buzëqeshje, një model flokësh që ke pasur, një paltor që ke pasur dikur përpara në shkollës, ka shumë gjëra që mund të të bëjnë të ndihesh mirë dhe ti ekspozoheshën për mure. Për fat të keq, nuk apo e kemi raftet e librave, po. Po, kemi shumë pak dekor dhe bardha vetëm është shumë harsh, është e egër, është e vështirë për të kompensuar. Është absolutisht e ftohtë. Është ka një ndjenjë klinike që nuk është e mirë se ta kemi në një banesë. Kondicionohet një krijim fantastik nga çmimi, nëse unë e paguaj ngritin shumë. Jo, nuk ka lidhje fare. Ngriti do më krijojë një gjë fantastike, ka të bëjë çmimi. Ka të bëjë në një raport të tillë që nëse ti do të kesh një produkt të mirë, supozojmë ti ulesh në një koltuk dhe kur pa ta treguar dikush çmimin, do të vëri dy ekzemplar përballë, do të provoj këtë ulu dhe atje. Kur ulesh te një koltuk i mirë, i cili pa diskutim ka një kosto nga mbrapa, ti ulesh dhe thua, prandaj. Nuk ka nevojë të ta shpjegoj njerëz se çka ka brenda, sepse teknologjia e përdorur aty brenda është aq e stresuar dhe është aq komplekse, ta duhen shumë kohë për të ta shpjeguar. Ti je bërë për të ulur aty dhe të kuptosh që ky të ofron komfort. Vetëm këtu lëviz vlera, që ti të blesh një produkt origjinal cilësor apo të blesh një vend ku të ulesh. Është diferencë shumë e madhe. A mund të më thuash mjesisht një ose dy kërkesa që të janë dukur të çuditshme kur i ke dëgjuar? Absurde, ke thënë se bëj, por pastaj i dorëzuar gjatë urtimit ke thënë, "Ej, po që doli bukur." Shiko, disa sekrete i dua, mos më thuaj, nuk do të themi kush ta ka kërkuar dhe si, por ja kurioz edhe me shijet. Jo, jo, është një gjë që në parim kur ti kontakton dikë si puna ime, duhet që minimalisht kesh një farë sintonie në shije. Ti nuk mund ta kontaktosh dikë me të cilin ke shije totalisht të kundërta, në kuptimin që nëse ti do të doje një koltuk me butona Swarovski, unë do bëja të pamundurën që të mos të lija të blije një koltuk të tillë, po të blije diçka tjetër. Pra me pak të vishë me lino. Duhet të studim pak stilin e arkitektit që po kontaktojmë për para se ta kontaktojmë. Absolutisht, ne jemi një armat shumë e madhe. Pra nëse Sara të do koltuk me gure të shtrejta, i thua jo. Jo, nuk jam mund. Duhet të shkojnë në interior designer në dur. Që mundet fare mirë dhe me shumë dëshirë, me shumë dashuri. Pra të gjejmë një interior designer që shkruaj historia. Dhe ka që sinqert, ma thuaj një kërkesë që thënë, i dashur e dashur të përshëndes, unë punoj me ty. Ka që, po më thuaj një rast, për këtë koltukun tua me gura. Më ka ndodhur me një me dikë që më kërkonte një kokë krevati
të veshur në ar edhe të punuar me ca finitura që për mua janë shumë parishente, shumë skenografike, totalisht të pavërshtatshme për një dhomë gjumi 3x4. Sepse gjërat duhet të ecin edhe pak në proporcion. Duhet të kesh të ekspozuar një kokë krevati kaq madhështore, kaq pompoze, duhet të kesh një dhomë me dimensione të caktuara ku ti të kesh këndin e duhur të shikimit, që ai të ketë vlerën e vet. Jo se mua më kushton atë, nuk ka nevojë të ketë lejen time për të pasur një kokë krevati të tillë. Thjesht unë bëj një punë që të më kënaqë profesionalisht dhe ai të dalë të duket bukur në fund për të. Po duhet që të kemi një farë... Ingrid, duhet të kishe menduar qëllimin final të zotris apo të zonjës, kanë dashur që gjithë mbrëmje të edhin foto selfie në Instagram dhe t'i tregojnë që kanë një krevat gold. Kanë të gjithë të drejtën për t'a pasur, po nuk ka nevoj për lejen time, nuk ka nevoj të më bindin mua. Në Parim funksionon kështu që shef punën e dikujt, dhe të pëlqen mënyra, stili, ajo që sajon apo që krijon. Dhe vendos ta kontaktosh. Ne jemi kaq shumë që bëjmë të profesion dhe e sigurtësh që ka nga të gjitha lloja. Ka alternativa zgjedhje. Thjesht zi atë që është më afër shije. Bëjmë një luftë gjinore tani, meshkujt apo femrat, klientët e tu kanë më shumë shije dhe ka surprizuar. Ka më shumë shije të mirë. Për të thënë të vërtetën, po, totalisht e sinqert, zotërim me atë që un kam filluar të vëre, janë kuzhinier shumë të mirë. Kanë filluar të bëjnë vanitos dhe kanë garderoba të barabarta me zonjat dhe kanë shije shumë të mira. E vërtet. Pa ju ndosht kjo ndoshta nga që meshkujt janë pak më minimaliste sa ne femrat, se ne kemi qef lulet, ngjyra, gur për ingritën gjithë. Vjen kjo ndoshta sepse po jo të gjitha zonat janë ashtu. Jo, po them në shumicë femrat i kanë qef pak më tepër të detaje. Ka qenë një fushë që në Parim dominohet nga femrat. Supozohet që kur dikush merret kuroj diçka, do marrë një zonjë dhe nuk është e thënë nuk ka ndarje gjinore. Për këtë mund vetë fare mirë ta bëj një djalë. Edhe për fat të mirë këta zotrin kanë tani kurajon dhe të dalin dhe të kërkojnë kushtet caktuara në këtë banesën ku jetojnë. Ajo që vëmë vëre me shumë busqeshi është që një çift kur vjen në Parim janë totalisht të ndryshëm njëri nga tjetri. Njëri kërkon një gjë që është totalisht të ndryshëm njëri tjetër. Dhe janë ca lufta të vogla, janë ca kompromise të vogla që duhet të bëjnë njëri me tjetrin, por janë absolutisht të barabartë. Ishte shumë kënaqësi, na ke sjellë copëza të Tiranës e të njerëzve që krijojnë, duan të guxojnë, kanë ngritjen dhe shumë profesionistë të tjerë që i japin shtëpisë një prekje ndryshe. Të urojmë mbarësi dhe suksese. Kënaqësi që të kishim në studio, të mirpresim sa herë ti të duash. Ne do të shkëputemi për pak, mos harroni 069 92 92 646 është numri i telefonit. Rezervoni tani telefonatën tuaj. Ne do të jemi në sfidën e kuzhinës, por do të luajmë sërish së bashku. Ingritin e përcjelli me shumë dashuri, ne takohemi pas pak. Faleminderit.